Fillimisht po ju falenderoj të gjithë juve që gjetet ku, që të jetë një pjesë e protestës. Kjo është protesta në vazhdim të protestave të tjera, të cilat i kemi bërë gjatë gjithë javës, fillimisht në kuadër të shkollës, më pasaj kemi pas protestën edhe në kuadër të komunës Kamenicës, të cilat kanë rënë në vesh të shurdhër, dhe kemi vendosë që sot të jemi në protest këtu para Ministrisë të Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Pra, këtu jemi për të thonë edhe njëherë, jo reformës qëndronë kastratit i cili qonë në mbyllet të shkollave. Ne jemi, ne kemi qenë dhe gjithmonë do të jemi të gatshëm për reforma. Por jo në ato reforma që qojnë në mbyllje të shkollave. Pra, jemi për me kundërshtu këtë reformë prindrit e këtyre dy fshatrave të cilat kemi orë këtu t'i mbrojmë këto shkolla që për 70 vite e më tepër dhanë kontributin e tyre duke nxjerrë ekspert të ndryshëm, të profileve të ndryshëm. Kjo reform është reform që nuk është zbatuar në form të duhur. Qendron kastrati thirret në form në emër të ekspertëve. Edhe asë një herë nuk e ka pa të arsyeshme të konsultohet me ne drejtorët e shkollave, po i ka anashkalu edhe mbi 600 mësimdhënës të profileve të ndryshme. Kemi orë të themi jo, se nuk kemi shkolla tjera. Prandaj, për këtë arsye, ne jemi orë këtu të themi Ministrisë Arsimit, se ne kemi një vendim prej mashtit e jo prej qendron kastratit. Do të themi nesër, sot një javë, sot një muaj, sot një vit, dhe kurdo që ka nevojë. Ne sot kemi ordë për të biseduar dhe për të thonë qendron kastratit, jo nuk ka mbyllje të shkollave. Jo qendron, nuk i mbyllum ne shkollat. Jo qendron, nuk ka mbyllje të shkollave. Jo Mirhane Marina, nuk ka mbyllje të shkollave. Jo Lus, tri herë që mbyllje, jo nuk ka, nuk ka me pas mbyllje të shkollave. Deklaroj me zë dhe them, mbyllje të shkollave nuk ka qenë, as nuk ka pas, as kohën e Miloševićit. Ju lusë si protestues, tini të qetë, tini dignitetshëm, dhe mos të mbyllum shkollat për një njeri i cili është me përfitimet veta i mbyll shkollat. Jemi këtu për ta kundërshtuar idenë e qyqarët të qendron kastratit, se vendimi i prindve, mësimdhënësve dhe drejtorit të shkollës është krejt legal dhe me përputhje me ligjet e mashtit. Shkolla është vendi më i shtrenjët, aty gjenë gjën më të ndryshme të diturisë. Pse nuk po kuptoni ti qendron kastrati dhe Mirhane Marina? Këtë e kuptuam nga sjellja e juaj, shihet se kjo ju mungon dhe për këtë na krijoni vështërsi prindërve, nxënësve, mësuesve dhe banorve të Posavatës dhe banorve të Krileves. Shkolla është një lule që kur nuk
do të ndalet aroma deturis. Pra ndaj, mos luaj me fëmijët tan, mos luaj me nxënësit, mos luaj me prindrit. Pra ndaj, jemi ardhë këtu të kërkojmë nga mashtri që të na kthej librat, ditarët dhe mësuesit ton aty ku e kanë vendin. Pra ndaj, Qendron Kastrati dhe Mirhane Morina, ju kërkojmë që më njëherë të tërhiqshni vendimin e juaj qyqar, t'i ktheni ditarët, t'i ktheni librat, t'i ktheni nxënësit aty ku e kanë vendin. Kërkojmë që t'na dalin kryeministri i shkollave, na përgjigjet qëtu, jemi ardhë 3-2 orë, e me t'na përgjigjet për fëmijën e tanë, ku fëmija na kanë meti. Fëmijën i kemi që një pa shkollë, pa libra, pa ditara, pa arsimtar. Ditarat në t'na bin urgentisht edhe librat abetarët, se fëmija që 2 muj asë një shkronjë nuk e kanë pësu. Turp do t'mi ardhë. Fëmija hala shkronjën A nuk e kanë pësu që 7 javë. Numri 1, as 2, as 3 se kanë pësu. Qëfar kryetari aj? Kryetar që s'ka fëmi, se di shka fëmija. E aj, rrën kultuk. Edhe ky kryetari i shkolla krejt Kosovës, pse zel këtu? Jemi ardhë, 2 orë këtu me na vdalë për para, se na jemi t'u i financu krejt. Me ardhënat e për familja tona Kosovës, e ky u du sot me na dalë këtu. Këtu me na përgjegjë.